Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 12. Do të jemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Në ditën e hapur të stërvitjes Defender 21, ambasadori amerikan Yuri Kim tha se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë mbi çdo gjë tjetër, ndërsa kryeministri Rama ka përgëzuar ambasadoren se i ka dhënë një cilësi tjetër këtyre marrëdhënieve. Në ceremoni, po ashtu ka folur edhe presidenti Ilir Meta. We appreciate. Ne vlerësojmë se pavarësisht nga dallimet që i ndajnë njerëzit kohë pas kohe, të gjithë ju e pranoni se gjendemi në një moment të rëndësishëm në histori dhe se të gjithë jemi të bashkuar në marrëdhënien tonë, që është një marrëdhënie e rëndësishme, dhe po ashtu, kjo marrëdhënie mes shqiptarëve dhe amerikanëve duhet vlerësohet mbi gjithçka tjetër. Dua t'i falenderoj me mirënjohje të gjithë ushtarakët e përfshirë në këtë stërvitje nga Shtetet e Bashkuara dhe nga të gjitha vendet e tjera. Dua t'i bëj një falënderim të posaçëm ambasadores Yuri Kim, me cila me përkushtimin e saj i ka dhënë një cilësi të re marrëdhënieve mes së dy shteteve, duke u përfshirë në vetë të parë në mbështetjen e kërkesave dhe të nevojave të vendit tonë, qoftë në drejtim të forcimit më tejshëm të kapaciteteve tona të mbrojtjes, qoftë të drejtësisë. Shpreh falënderimet më të përmërta për kontributin dhe mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës për vendet e tjera aleate që zgjodhën tonë si vend pritës për organizimin dhe zhvillimin e kësaj stërvitje tepër të rëndësishme. Si një vend anëtar i NATO-s, ne jemi mjaft të vlerësuar për këtë fakt. Ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka tha se respekton vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për shpalljen non grata të Sali Berishës, por ai nuk kishte asnjë koment lidhur me këtë. Soreka ishte në Korçë ku tha se reforma në drejtësi po prodhon të tjerë falkone, duke ju referuar prokurorit të antimafias italiane. Për vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit që e shpalli Sali Berishën non grata, ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka preferon të mos komentoj. Është një vendim i qeverisë amerikane që ne respektojmë plotësisht, nuk kam koment. Gjatë një vizite në Korçë, Soreka kujtoi për vjetorin e vrasjes së prokurorit të antimafias në Itali, Giovanni Falcones, dhe tha se reforma në drejtësi po prodhon shumë të tillë. Reforma në drejtësi po nxjerr shumë falkone. Ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian ishte në Korçë në kuadër të turit Europa është këtu, dhe u takua me krerët e pushtetit lokal. Ndërkohë, ish kryeministri Sali Berisha i konsideron politike akuzat e ngritura ndaj tij dhe thotë se pas vendimit të sekretarit amerikan të Shtetit qëndron kryeministri Rama dhe multimiliarderi George Soros. Ashtu është edhe. Ish-kryeministri Sali Berisha thotë se deklarata e zëdhënësit të Departamentit Amerikan të Shtetit provoi bindjen e tij se pas vendimit për shpallje non grata nga ana e sekretarit Anthony Blinken, qëndron kryeministri Edi Rama dhe multimiliarderi George Soros. Dhe çfarë doli? Burimet ishin NGO-t, lokale, rajonale, ndërkombëtare, të gjitha të Sorosit, kundër Sali Berishës. Ishin mediat e sponsorizuara nga Soros dhe ishin Edi Rama direkt hetimi qeveritar antikorrupsion. Por a ka dash burime apo informacione më të klasifikuara që mund të dalin më pas në dritë? E ftoi sekretarin Blinken të publikojë çdo gjë pa asnjë lloj hezitimi. Berisha sqaron edhe qëndrimin e ekspertit amerikan të së drejtës ndërkombëtare Paul Williams, i cili tha se sekretari i shtetit gëzon imunitet për veprimet zyrtare dhe se në Shtetet e Bashkuara gjykatat nuk ndërhyjnë në politikën e jashtme. Pasi diskutim që ka imunitet në ushtrimin e funksioneve, por ka një ligj universal për imunitarët. Ka një imunitet për çdo gjë në ushtrimin e funksioneve përveç shpifjes. Shpifja përjashtohet në të gjithë botën demokratike nga imuniteti. Dhe shpifja paditet kudo që ajo çfaqet. Thotë se do të jetë i hapur për çdo lloj hetimi, pavarësisht vendimit të gjykatës së Parisit, dhe se këtë betejë do ta ndjek vetëm në rrugë ligjore as pak politike. Në reagimin e tij të parë për shpalljen non grata të ish-kryeministrit Sali Berisha, presidenti i Republikës Ilir Meta thotë se kjo është një fletë rufe e porositur nga regjimi kleptokratik i Tiranës. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka qenë drejt për drejt në reagimin e tij të parë për vendimin e sekretarit amerikan të Shtetit Anthony Blinken
që shpalli non grata ish kryeministrin Sali Berisha dhe familjen e tij. Meta thot se kjo është një flet rufe e porositur nga Tirana në momentin kur po shqyrtohen ankesat për parregullsi në zgjedhjet e 25 prillit. Si presidenti i Republikës së Shqipërisë ndjej përgjegjësinë e lartë ndaj me ju vlerësimin tim lidhur me flet rufen e porositur nga regjimi i kleptokracisë në Tiranë kundër zotit Sali Berisha, presidentit të parë demokratik të vendit. Kjo flet rufe jo rastësisht u kërkua në këtë moment kur procesi zgjedhor ende nuk është mbyllur zyrtarisht dhe kur institucionet sipas kodit zgjedhor duhet shprehen lidhur me ankesat e shumta për manipulimet dhe krimet zgjedhore të denoncuara gjerësisht që kanë cënuar rënd standardet perëndimore të një procesi elektoral plotësisht të lirë, të ndershëm dhe demokratik. Meta ka publikuar edhe një mesazh që i ka dërguar Berishës që para ditën e sajintes, pasi u njoh me vendimin e Blinken nga burime të besueshme. Përshëndetjet e mia më të sinqerta dhe solidaritet me ju, Lilin dhe familjen tuaj pas këtij akti të shëmtuar, të pabesë dhe të poshtër, që ka të bëjë vetëm me lobingjet anti-shqiptare dhe asgjë tjetër. Ata që financuan për të shpallur hero të reformës në drejtësi dvoranin e partisë, mund të bënin çdo marrëzi dhe nuk mund të na habisin me pacipsinë e tyre për respektin ndaj shtetit së drejtës dhe pavarësisë së drejtësisë. Këto deklarata të presidentit Meta janë konsideruar nga zëri i Amerikës si një sulm. Trupi i pajeti një burri rreth 70-ave është gjetur sot në Elbasan në lagjen Visarion Gjuvani. Sipas policisë, viktima ka pasur dëmtime të forta në pjesën e pasme të kokës, si dhe prerje të damarve në pjesën e duarve. Po ashtu, viktima është gjetur i zbathur në rrugë. Dyshimet e para të policisë për shkak të dëmtimeve në trupin e kufomës janë se ai është vrarë. Megjithatë, nuk përjashtohet edhe mundësia e një vetvrasje. Identiteti i tij ende nuk është zbuluar. Vetëm 23 raste të reja me koronavirus janë zbuluar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Shifrat vjojnë të ulen, ndërsa në spitale janë aktualisht 60 pacientë. Rastet e reja me COVID-19 po pësojnë ulje çdo ditë në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë raportoi këtë të shtunë për vetëm 23 të infektuar të dalë nga 3862 testime të kryera. Tirana është bashkia që ka më shumë raste, 4 të tilla. Fatkeqësisht një qytetare e 77 vjeç nga Berati nuk i mbijetoi këtij virusi, duke i çuar në 2442 viktimat prej fillimit të pandemisë. Numri i të shtruarve në spitalet COVID është ulur në 60. Nga të cilët 9 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit kemi 176 të shëruar. Si pas të dhënave të autoriteteve shëndetësore, janë ende 1133 raste aktiv në të gjithë vendin. Ka qenë kjo dhe informacioni fundit për këtë edicion Lajme, që ju kujtojmë takimin e radhës bashku në orën 15:30 këtu në televizionin Klan. Dere atëherë, miru pafshim.